Lucruri pe pop. Am, dar vă străzi și fie separatii. Așa ce sot, că mi-am îndomne dacă ești în care le-au gâbetă, bătă data. Nu mă gjesë një ndarë, edhe me përcil dhe urejme. Kemi po, glicemine. Problemi e që është këputjes me oksigenin se këta. Me oksigenin terapi, me parametre e okej, në të teçko në atje, në të teçko të këputë. Sa qojnë, në dhe një gjithë të të njënë. Se pa me papi, vetëm e shkurë, shkoj kështë e 90, 90, në më gjithë dhe kështë edhe në të teçë. Në të 4 vajtë. Dita që ka ardhë, ka ardhë tampon pozitiv. Këtë me ijo, me patulinë të të shumë vështë në rrëdua, që ka dhe një kote, ka në vështë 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 në Këto doktor do më shtëtojnë, do më qojnë ke familja. Bravo. Të felenderi shumë për ju. Ashtu këndohë. Jam shumë e knaqme. Jeni të mrekullu shumë gjithë. Asnjëherë mos mendoni se kjo smundje është e lehtë, është shumë e rëndë, është shumë e vështirë. Të gjithë top smundje që janë këtu kanë qenë fizik i shëndosh dhe trupat e shëndosh. Por në një moment janë në vështirësi me jetën e tyre.